Entrare in mezzo alla sua scuola e vince, eh?
چطور اصلا لیت مو مسربن الو الو بونسوس اوردرا چوش پاپا سمون دجوبا Puxa faixa. Thank you.
Da noć, možemo početi. Da noć, možemo početi. Da noć, možemo početi. Čo, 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 čo. Ja se šumi, kome. Haydi Beto, haydi! Baş ver.
Fatmir Azizi, drejtorit për financat të komunës. Shkerzen Ademi, sponsorus. Qoshënia Kruzme Artistike Johana Preshev. Dinaver Fazliu. Birma, ej. Da ullë. Se ke leja të atë muzikë. Shkolla Fillore Selami Halaci. Shkolla Shkolla Fillore Abdullah Kashnica Miratov. Shkolla Mesme Skënderbeu. Eftoj në bindin me Halidi Tamare me njofën për shkollën e mesme Skënderbeu. Ta se ka radhën shkolla mesme teknike Preshev. Ta se ka radhën radio televizioni Presheva. Urimo! Shkolla Fillore Migjeni Caravaj. Shkolla Fillore Zenen Ajdini Rains. Shkolla Fillore Ditoria Çorotit. Shkolla Fillore Ibrahim Kelmendi Preshev. Shtëpia Shëndetit shtojmë Tjani Beqirin si kryeshef. E fundit, shkolla Fillore Nën Maj Liran Veton Saçipi. Ftojmë edhe TV Aldin Preshev. Janë Amrini dhe Veton Saçipi në emër të shkollës fillore Nën Maj Liran. Elbe Saçipi, dërzoja. Në 200 metra, Gjelbrim Bektashi Rahavit. Vendi 3. Elbera, është i treti, pa. Leart Recepi Rahovic 200 metra, vendi 2. Lea Gjedina, qile prise, të tre bohën. Gjemi, që ati ndalë, ndalë që ati. Rini që ati. Jasmin Rustemi Miratoz, vendi i parë. Thank you.
Ndarja e çmimeve në 200 metra femrat. Vendi 3, Erzana Asani, Rahovic. Tash ftojmë Valbona Shabani, vendi i dytë Miratos, femra 200 metra. Kamure Shabani qenë ka jemni, zoti Fadil atje. U bo, u bo. Vazdojmë me vendin e tretë. Vendin e parë, Ajna Mehmeti. Shati Miratos. Ushtron vendin 3 meshkë 300 metra. Samir Qazimi Rahovic, vendi 2 meshkë 300 metra. Ajdini vendi pa Rahovic, meshkë 300 metra. Edona Ademi, vendi 2 Miratos, femra 300 metra. Dardana Mërlau, vendi parë. Bravo! Urime Dardana, të gjithë urime, gëzofshi!
Albana Aliu Preshe, vendi 2 femra 800 metra. Ganimete Beqir Raoviz, vendi 4 femra 800 metra. Lirim Xhelili Raoviz, vendi 2 mashku. Dhe vendi par Arnor Veliu Rajnd, 1500 metra. Niazif Eliu Rajnd. Jo, ha vetë këtë djali, sa fatë me mani në parë, ma se sa u mëna me shakës se di. O bua? Armen Latifi Rajnd, vendi 2 mashku 3000 metra. Betim Maliqi Raoviz, vendi 4, 3 metra mashku.